Përshëndetje, unë jam Casey dhe sot do të recitoj një vjersh të bukur që titullohet Vizitë në Muzeum Historik. Cicerona merë përdore, uzut nga trego, shikuj armën dhe sërgjyshër, ti nga gjumis gjo. Ti kjo en e vogël balte, një fsheh të ri, që gothik e hersh me guri, roni histori. Shih sa bukur mozaiku, artë masë së pulon, kokës në lëftëtari, trupi i mungon. Ku të dalim që të nga pyesin, ku ishim dhe që pam, folim lirisht të të themi, me të parë tanë, kjo ishte mirë pafshim.